Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. E harroi shpejt Jozin, Loredana shpreh pëlqimin e papritur. Puthjet në buzë në këtë edicion të katërt nuk kanë munguar. Këto puthje nuk i kanë dhënë vetëm çiftet që janë krijuar brenda shtëpisë, më të famshëm në Shqipëri, por edhe banorët e tjerë për lojë, për argëtim apo edhe gjatë një debati. Një puthje ka ndodhur ditën e sotme mes Danjës dhe Loredanës dhe shkak është bërë një sfidë e egër për banorët e shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Secili prej tyre do të konsumonte pijen me shijen e tyre të preferuar, si dhe do të kryenin një urdhër sekret. Nëse këto urdhra zbatohen me sukses, atëherë ato do të marrin një dhuratë. Dhe pikërisht Danjës dhe Loredanës si urdhër sekret i ra një puthje në buzë. Menjëherë sapo banorët pinë pijen, i dhuruan njëra tjetrës një baby kiss.